que vende viola, me shpirtine penas, rëndafini po. Devolli është një zonë që historikisht ka prodhuar art dhe muzik. Artistë Devollin kanë simbolin e vetë që zorë se ingatron me artistë të trevave të tjera. I tjilë është dhe Bilbili i Devollit, Endri Fifo, këngëtari popullor që po manë gjallë krimtarin e vjetër të popullit, ndërsa thur dhe vetë në vargje, ndjenja dhe emocionet për vendin e mishtë, por si nisi lidhja ti me muzikën. Klasën e 4 ka marrë pjesë një festival të interpretuesve në Korçë, me fëmijit nga saj kohë, pasaj erda në shkollën e mesme, në Bilisht, këtu ungrit një ansambli shkollës shumë e mirë, punon të Andrea Balin, dje spast, ishte dhe i statistik, dhe mendimin e dhe të mësuesve të asaj shkolle, kur ishte drejtori Vaske Rado dhe mësues Mistret Sheka, e kam si sot në mendje. Vazhdova dhe si mbarova shkollën e mesme, unë kam bërë kursin e këngëtarëve popullor, në Tiranë kam patur mësues Mentor Xhemalin, Luiza Çakon dhe të madhin Ramiz Kovaçi. Atje u profesionova më mirë për të trajtuar këngë, për të trajtuar teknikisht materialet për zhvillimin e fabulës. Mbas përfundimit kursit të këngëtarëve popullor në shtëpia qendrore e krimtarisë popullore, unë shkova në ansamblin e ushtrisë. Ajo ka qenë shkollë e veçantë, një shkollë që më ka dhënë shumë dimension për të njohur botën, për të njohur këngë, për të njohur qytetërimin. Fifo prej 45 vitesh është dhe pjesëtar i ansamblit artistik Skënderbeu, ndërsa shpreh se është kënaqësi që mban në shpirt vlerat e Devollit. Festivali i parë folklorik ka qenë në vitin 1978, unë kam qenë edhe valltar atje dhe këngëtar, dhe vazhduam festivalet me radhë pasaj. Kam 10 festivale kombëtare dhe 10 festivale ndërkombëtare, sepse veç ansamblit Devolli vazhdoj të jem ende pjesë dhe madje dhe organizatori i folklorit me grupin tim polifonik, me valet, në timoj shumë këtu. Nuk dua që ta lej që të vyshke, të rudhet kjo trashëgimi e bukur e Devollit. Jam dhe pjesëtar i ansamblit Skënderbeu prej 45 vitesh me profesor Sif Mingën, me kanë ndihmuar dhe shumë Indieri, Pavlo Shola, unë i bëj një omazh shumë të madhë. Veç kësaj, edhe puna me grupet artistike, me estradën e Korçë, kam kënduar me orkestrë frymore të ushtrisë, kam qenë edhe në estradën e ushtarit, kam kënduar. Sa i takon muzikës, Endri ka sjell prurje të reja qoftë në orkestracion, apo dhe në krijimin e melodisë dhe mënyrën e ruajtjes së motivit. I tillë është dhe krijimi një këngë që ai ka bërë për kolosin e letrave shqiptare, Nderin e Kombit Dritoroa Gollin, me të cilin kishte një lidhje të veçantë shoqërore. Endri Fifo ka pasur lidhje të ngushta edhe me familje artistësh të tjerë nga fusha të ndryshme, si letërsia, kinematografia e të tjerë. Interesante është historia e vendosjes së emrit të tij nga familja Keko, me preardhje nga Devolli. Ka qenë çifti Endri dhe Gjanfizej Keko, themeluesi i kinematografisë shqiptare dhe regjisorja e njohur e shquar për filmat për fëmijë, ata të cilët vendosën që një fëmijë të sapo lindur të miqve të tyre Devollin i vendosnin emrin Endri. Moment kur kam lindur unë 20 prill të vitit 60, ata kanë qenë me Gjanfizeja, me gjithë Endrin kanë qenë në Devoll, dhe babai tim po zbriste që nga spitali, se ka qenë lart spitali i Bilishtit. Atje këtu një kushëri babai tim shef qeti ka qenë kryetar i komitetit të qytetit në atë kohë. E thot si ku ishe? Tha isha lart, tha. Çka ka lindur, tha, xhia, po, tha. Po, tha, si a këtu të avin emrin, tha. Po në emrin e kemi menduar t'ja vejmë Adriatik, tha, po do të pyesim ty, më tha, gruaja, tha. Qar Adriatik, tha, mo, ne do t'ja vejmë Endri, tha, që të bëhet artist si ky Endri, tha. Dakor t'je ti, Gjanfizej, tha, po, tha, ne jemi të vlerësuar, tha, dhe që atërë unë quaj me Endri, Fifo. Pena të pavdekshme letrare Devollite, valtare, këngëtar që kanë lëngjur në historinë e artit shqiptar, mbajnë një emër, Devollin. Në plepi mbi lishtit mojnë, në plepi mbi lisht, në plepi mbi lishtit mojnë, dy martinar.
Bir Selmani ne ne soştă ştătă ceaimea.